Alvisa ngacmon Brunon live në program. Pasi janë rikthyer ish konkurrentët, ato sigurisht kanë biseduar, kanë folur dhe kanë treguar se si ka qenë eksperjenca e tyre në program, madje janë shprehur edhe më herët se çfarë do të bënin ndryshe nëse do të riktheheshin sërish. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Alvisa dhe Bruno në këto momente duket se kanë filluar të frekuentohen sërish me njëri tjetrin, edhe pse u deklaruan që janë shok. Ata ngacmohen live në program. Mos vallë, kjo është diçka që neve nuk e presim? Mos vallë, ende Bruno dhe Alvisa kanë pëlqim për njëri tjetrin, por nuk e shprehin për arsye të ndryshme?